Në këto ditë, uji është shqetësimi më i madh për banorët e lagjes së vjetër në Bulqiz. Pas 144 rasteve të dyshuara për helmim, ata thonë se nuk e konsumojnë ujin prej ditësh. 4 ditë pa ujë. Kemi po spiet se është helmu. 4 ditë po? Ka edhe ngjyrë apo duket për po, shkak? Jo, jo, është duket, se nuk është epis kjo, është mush, pardi është mush. Që si është ujti? Gjesture ditve, keni firë, shofte dhe gabimisht? Jo, jo, se jo, jam rrit për këtë pjesë. Për gjatë 5 ditve të fundit, 104 të rritur dhe 40 fëmijë përfunduan në urgjencë me shenja ilmimi, se pas mjekve, asnjë prej tyre nuk ishte në gjendje të rëndë dhe nuk ka pasur nevoj për shtrim. Aktualisht kemi 2 raste të kësaj lagje me probleme gastrointestinale, si diare, të vjella, dhime bartë. Unë e kam referuar edhe të tjerët, se është rasti ujë të pishëm, si më i mundshmi, por nuk preshtot dhe mundësia edhe në i mjeli apo buke. Pasi është procesi lokalizuar në një lagje. Kurse këtë të martë kërkuan ndim vetëm 3 banorë? Vetëm Zimbi Barku, Heqe Barku. Dhe qëfar ke konsumuar gjesture ditëve? Ushqime të përditshme. Ka pas shenja helmimi, intoksikacion si themine, Zimbi Barku, të vjella, për këto. Së kaq në drejtorinë e shëndetit publik të Vulqizës, mbërriten analizat e para, uji nuk rezulton me ndotje bakteriale. Unë dje kam morë përgjigjen e parë të 5 mothar, zyrtarisht në laboratori, të cilat rezultojnë pa ngarkesë mikrobike. Një ditë më parë, specialistë të shëndetit publik në Tiranë kanë marrë mostra të tjera uji për të kryer dhe analizat kimike, për të parë nëse uji ka ndotje nga element kimik. Përgjigjet dalin pas 5 ditësh. Uji sjellsi i lagjes së vjetër në Vulqiz, aty ku ndodhet dhe miniera e kromit, i ka burimet në thellësitë e galerive, por drejtori i uji sjellsit i kontaktuar nga dy CNN përjashtoi faktin që uji të ndotet gjatë shpërthimeve në galeri.